Profesor Shucha, siç e quanim të gjithë, do të gjej paqen në botën e përtejme, duke e marrë me vete dashurin e njerëzve të cilët patën fatin të njihni, të kishin në familje, e duke na lënë prapa veprën e jashtëzakonshme, artistike, pasionin e madh për artin, kujtimin e pasosur si njeri, e ëndrën për t'ingjarë sa do pak. Të nderuar pjesëmarrës, në të vërtet rastet të tila, si kur është ndarja prej meq të shquar, si profesor Shyqa, njeri u e kupton se ndarja është vetëm dhimba që në shtyn drejt afrimit, edhe më të madhë, me atë që ata përfaqësojnë e me peshën e tyre në jetët tona. Profesor Shyqa pëndohet vetëm fizikisht prej nesh, por pikrish në këndarje, ne e kuptojmë se ai, vepra e ti, personaliteti ti jashtëzakonshëm, kontributi ti për artin, përfshir edhe organizimin e jetës artistike, duke qenë shtytës i madh i krijimit të institucionit galerisë kombëtare të fondeve të saj, veprat e shumta të dizajnit grafik, mësimet e ti e kaligrafia e ti, e mbetur dëshmi kohe në deklaratën e pavarësis, pra të gjitha këto bashk nuk në ndajnë, por në mbajnë të lidhur përjetësisht me të. Ato ngulitën thellësisht në kujtesën tonë e në veprimin tonë. Një shqiptar i devotshëm, një njeri i botës, që e shihte të botën me syrin një shqiptari pas një kompleks, po me shumë burje e krenari për historinë e kombit të ti, një personalitet poliedrik që ka punuar në shumë fusha, ka lënë shumë vepra, shumë gjurëm, jo vetëm në numër, por edhe në cilësi, me shumë elegancë, me shumë stil, me shumë cilësi. Ne natyrisht na takon që ta bëjmë më të mirën tonë si institucione për ta kultivuar këtë trashëgimi që na ka lënë mbas. Shoqëria e morën nuk do të mbetet në kujtesë vetëm për këtë. Kujtoj se ai takon brezit të intelektualëve të krijuesve që lirisht mund quhet brezi i Republikës së Kosovës. Një brez i cili nga fundit i viteve 60-ta, 70-ta, 80-ta dhe tutje krijoi platformën intelektuale, institucionale, shpirtërore të një rrugëtimi ton fillimisht ka parazia, si shoqërinë e morënit, do thot, është ndër ata cilë të takun, i takoj me rita historike, që shtetin e Kosovës të vejnë binart historik. Dhe ajo kaligrafia ti në deklaratën e pavarësisë dhe të arrui imajën e përhershëm ti. Unë kujtoj se kjo është një ndërim i jashtëzakonshëm, cilin e ka pas fatin të ketë vetëm shoqërinë e morënit. Nuk e ka pas ai pse i ka ra kështu, rastësisht, po pse ka qenë mjeshtër i madh. Kontributet e gjithë ndryshme të ti shtrihen larg për te sferës së dizajnit kaligrafik, dizajnit grafik, a ishte edhe sfidues e historian i flakt i artit, që i gjurmoj artistët shqiptar gjatë renesansës italiane në për Evropë, ose edhe gjatë perandorisë osmane, duke na lënë disa monografi mbreslënëse. Krahas arritjeve të jashtëzakonshme si studiues arti, profesor Shyqrin Imani kishte po ashtu edhe një shpirt poetik. Rrugëtimi artistik e qoj shumë larë kufive të Atdheut, nuk ishte ai thjesht vetëm një profesor, por ylli polar për të gjithë ata që e patën fatin me u arsimu dhe me u aftësu prej ti. Edhe si shtetë edhe si shoqëni do të mi dashtë një një tjetërin, edhe sidomos njerëz që kanë, që kemi shumë pak që përna hupin, me dhe në gjeneratat që i pa, me dhe në si këtë postirën e teatrit për pare janë komplet historia e Kosovës, moderne. Mendoj që na duhet ata që na kanë mejtë, mi respektu dhe mi dashtë shumë, mi vlerësu, që me mënyrë që ta kryojmë, dhe me thonë, të bazat e mira për edhe për gjeneratat tjera.